bitë pak derisa i kemi heqë këmishat, sepse so është vështirë me i përteku, ma ndi dhe me i shpërteku, është procedura e njëjtë. A shkojmë të loja të gotat atë, me e shiqu se qka ka brenda gotave, qka po shiojmë atë. A i dini regullat e kësoj loja? Po. Atar jeni pozicionu pra të këtu, këtu brenda i kemi disa lëngje, që nuk shihen, asë nuk i nuhasim, edhe keni me provu cili do një filoni, nëse e qëllon këtë ras blina, nëse filon të e para, e qëllon të, vazhdojmë të blini, nëse e qëllon blini, shkojmë të ka të dy të fundit, edhe ma ndi keni me shiu të dy të njëjtë në ku, edhe me pasë cili po shion, cili po e qëllon i pare. Cili pëtoni me fillu? Blina. Hajde, të provojmë blina. Lëngë pjeshka? Jo. Edhe një mundësi e ki? Lëngë dorëdhe. Lëngë dorëdhe, atyunt. A të duke shia njëjtë si... Po, si pjeshka në dorëdhe, që ishë në gjashme. Klumë blina, hajde blini. Pjeshkë? Pjeshkë, klumë. Se që ata thashën e mos i kom përzi, po tani jo më kujtu që e dorëdhe është e para. A ke e patë shien krejtë si langë pjeshke, nuk e patë e na i dyshem që është diçka tjetër. Shkojmë të gotat e fundit, i marë një dytë në të njëtë në ko, edhe kur ju thamone, këtu nuk i keni pra dy opcione, mundeni, sa dëni me qëllu se qka mundet me qenë, edhe cili e qëlloni pari, e fiton edhe lojën e fundit. Vëshmi a u bu një pytje, a e keni bojë që të lojët e shpia, a e keni... Jo, dhe me thonë, nuk e keni lujtë ma herë dhe toa. A ma vështirë po do këtë kështu me shiu, a nështëta nëse i shkon me prikë, diqka? Me prikë. Me prikë. Pse ishe friksu që... Pe që kafit friksuash, që ka i kësh mund me pazit? Pe gjdo gjallisë që janë gjallë. Gjdo gjallisë? Që mirë mari manga ose në të një gjëtë tjerë. E prikafishve kështu qenve, macave, atutësh? Po, pak. Si blini? Jo, së pëlqenë blina ka shtëpjaka, me të thonë blini hajtë për marim një macës e një qenë, që ka thu? Macën e kësha marë, ama tut në pak pisoj, ama më pëlqenë maca me qenin, ama... Cilën do të marë nësë është, nëse vendës në. A të shiojmë aty brenda për 3, 2, 1, hajtë. Apo e dhe? Mullë. Jo. Shione, thune, qka të bjanë me, thujene? Shek. Jo. Që dy avone që jam nuk e kanë fitu që të loj, nuk e kanë fitu dhruatën e Cineplexit. Hajde, jap një ide. Êshtë diqka pak ma e veçantë, nuk është diqka që e gjenë. Shegë? Jo, e tha blina shegën. Nuk është diqka që e kemi shumë shpesh. Hajde, shione. Kumbullë? Jo. Pjo vjenë, si kur gjë? Hajtë përmani fruta. Portokolli. Jo. A pjo shionë diqka? Ashtë ma e ëmbël, ashtë ma... Ma e ëmbël. Hajtë, japni. Japni ide. Êshtë pak ma i qudetëshëm edhe me po. Êshtë si me gjemba pak. A, për blinja për më bërë. Cili të kapëni, dhëtë mundëni me thonë, sa dëni? Hajde, fitoni e dhruatën e Cineplexit, me fitu, me shku në kinema. I gjellart. E këmë për rrëpë. Êshtë me gjemba jashtë. Ananas. Ananas! Bravo! A ditë me shijave që ta tregova që është doke? Në që doke? Tani të lëdhën gjatë bashka, bravo, blini! A ke kërkune e halangur ananasit, a visë të kujtoj ke? Blina? Kërë se këmë kërku. Se ke kërku. A të pëlqaja ishi mirë? Po. A ki me provu të asha, halangur ananasit. Hajde, blini, me marë dhuratën e fundit nga kinemaja, Cineplex. Keni pra bileta, oferta... Kjo është ofertë speciale, kime fitu, pra e merë biletat edhe për ndryshe keni këto edhe popcorn edhe një shishe me ujë, kështë që shkani bashkë edhe shqyqani cilat filma dëni. A e keni naj film që e keni po e kove të fundet? Po. Cile? Wish. Wish? A ju ka pëlqyr? Po.
Edhe unë e kom pau, është shumë i mirë kësë, edhe unë pëlqenë filmat e animuar. Për ndryshe, Kinemaja Cineplex, pra këtë të djelë, më 12 maj, duke fillu nga ora 11:30, ka me organizu eventin Family Day, ku ka me pas aktivitetet të ndryshme, si kur face painting, pra ngjyrosja e fytyrës e fëmijëve, do të ketë maskota të ndryshme, Spider-Man-i, Minnie Mouse, edhe gjithashtu do të ketë edhe shumë shpërblime të tjera, si kur se 5 vouchera për familje 4 antarëshe, 2 dhurata nga Giphy, 10 vouchera Playland Kosova, edhe filmin për fëmi, pra mundën e me gjithë vetë. Është Kung Fu Panda, Noah's Park, Imaginary Friends, edhe shmimi i biletës do tjetë vetëm për 2 euro e 80 cent. Do me thonë një ofertë fantastike nga Cineplex, aq lirë biletat nuk mundën e me i gjithë ndo njëherë, kështu që edhe përveç kësoj mundën e me fitu edhe shumë dhurata atjera, edhe një dite veçantë për fëmijët, pra që mundën me pas aktivitetet të ndryshme, edhe thjesht me shiu një ditë të veçantë. Kështu që mos mungoni me 12 maj në Kinemon Cineplex këtë të djelë nga ora 11:30. A keni me shku? Edhe shqyzoni, nuk keni nevoj asë me bli ato avile 2 euro e 80 cent, një qmim super promocional. A të shkojmë e marë një shikim të fundit të recetës sonë me qokolada. Ju pëlqenë qokoladat? Po. Shumë. Ju së pëlqenë? Mu më pëlqenë shumë. Hajde, shpejtë oranat. Shumë shpejt, nuk është kështu si duhet, se duhet që ndrojmë frigorifer.